pas një mos pranim të bedimit për të vijuar punime dhe ndaj jo janë ndërprerë dhe për këta arsye dhe është përqyruar sot me të punojnë si tuaj, dini që që fa ka ndohet? Kjo më duket te për absurde, se faktikisht veprim policia dhe bashkia në mundu disa e me bloku, këna që letrat dhe ka në rapaq. Por mu më duket, duket këtë cishtë absurde, sepse une kam një lejim për fillim të punimeve nga bashkia Leshe, firmosu nga kryetari në rumë, zoti Pieri Ndreu, e kam firmosu, no? Dhe kjo nuk ka një afat, sepse kjo ky lejim për fillim punimesh lëshohet për të zbatuar vendimin e gjykatës që ashtu keni këtu në falje që t'i gjenë numërit këtu me vendimin numër 114 në klaba 161 das 23 2020 të gjykatës administrative të shkallës par Shkodër të cilë nga kena fitu se në mënyrë pa drejt bashkia nga ka ashtu punimet tashi këto policët e bashkisë, bashkia e cilë institucion, nuk ka se e kanë me këto tre punuësit e mi që i kanë nalu, i kanë lunu sot, i kanë lunu, po ata kanë me firme, ne kanë personalisht me mua, pra kura kanë me firme, ne kanë me mua. Dhe duke pas, duke mas pas që me nabani, mi fjallë, mas pas argumenta me na nalu, ne me të kanë me në mesiona, përdorin këto të fortit, zot një nardin për shemull, është shumë i fortaj, me ato shprehje me atë fjallor vulgar që nuk mundesh me thonë as, nuk e di, nuk mundesh me thonë as i dhoj rrethit, as shëqëror, as misor, as me meshkoj, as me kurqëmon, ata dhoj fjallori që i përdori sot. Dhe në sytë kolegës ti, ti vi turp, në sytë kolegës ti, të përdor fjallet ma vulgare. Unë, me rrdi turp kërë një gjove, kam neja 2 minuta dhe kam hik për e aty se s'mu shame një gju atë fjallor që përdojt e njëri. Ju dha një argument për syet për cilat a ishte paracitur atë? Paracitur vështë është lejot me punu këtu dhe ju një pale, në thashtë, në zotin, i thashtë, pale, jene, i thashtë, e ti punëtojtëm, shko me rrdi komenda si kënë, ma kënë dhe dërzaja. Ky sa unë spray anë, shkoj me nuk jo nuk më duhet gjë një palë dhe mori veglat e tij. Ky tu mor veglat këtu punoi, bile kapi edhe punëtorin, punojse një nga punojësit, që ju dhe ju e keni intervistu, e ka është 65 vjeç burë, gjyna ta kapë shashu, një 65 vjeçari, një 25 vjeç, sa është ai polici aty, normalisht që e helë si lec nga aty, e ka marë, e ka kapë shumë, për krau ka helë si lec, i grisi dhe gjupin, gjitha, këtë ju, nuk arrej me kuptu, pse dun me matë fortin? Qa dhe bëni? Në dënonësim, unë i kam bile inkurajoj, ata punojësit e mi, unë do t'ju japë edhe afat, do t'ju pagu edhe ditë në punë, se gjitha që t'merën që ta dënonësoj, t'i bojnë një dënonësim penal në përkërorit rrethi gjysor leqë. Pasi, punojësit e policisë tu nuk një gjunë me marë dënonësim, me preteksin se është konflikt interesi. Do t'a bojnë përkërorit. Kështë në dhënë, ata punojësit e policisë, për çdo njeri mund të duhet me të marrë dënonësim policia, po ne nuk e marrë zgjidhje tyre, unë do t'i inkurajoj që të shkojnë pranë prokurorisë rreth gjyqësorë lesh dhe të depozitojnë dënonësimin e tyre, një dënonësim penal, padi penalit i majnë ati zotrit. Nuk e meriton ai me kenë në rallët e policisë bashkjakas, në rallët e asë një institucioni. Nëse ju blokën prapë? Kush me blokën? Asiherë, ditën e hanë, në henë në punë prapë, mo. Sot s'pata me punëtorë të i kam punu, po këto punojësit e infrastrukturës, punimit civil nuk kanë mujtë punu, se janë kanë qithë manë, mi kanë në qithë ditë në manë. Po të kishin pas në njënjë, kishin majtë, ma s'kini me ratë. Pas nuk mujtën me gjithë asë një gjithë, asë një shkelje, pa në e lëshurë.